Edhe një historie shumë interesante, në thirën një zhjallë që të në... Ne, se së është më rëndësi. Se së për cekë me emë, se... Ma mirë, ma mirë. Jo që diçka po gjithë mund preke dikush, se të na është rosti intervenime të në që preke dikush. Dhe mund faktikisht që qëtarë në televizion a jetin kush, se në diçka ka ndodhë. Edhe shkojna me intervenu para mënëti, së mujna me hi me kamion, se kamion i madhë nuk mujna me hi edhe ko gjë largë objektit ashtë. Dhëtë me shtërije shumë zorë për me shku të objektit ashtë. Një, dyë, trije, pesë, gjoshtë, shtotë, ta shtotë ka nevoj. Edhe të shku të ishtratë dikush atë, dhëtë mi lidha, merko, normal. Edhe në fundë kërë e merë a i thëtë shumë a ujtë, adina, kuptët se kërë në fundë të e mënë tërë edhe lypë ujtë. Edhe kërë e lypë ujtë, a i ujtë dhe vjenë të rrëtë. Edhe këta më në qëtë atë, i thëtë një unë i thëtë, o, kastriët, o, merja fiskojnë se kënë 145 e ka rogën, kësë qëtë u hiqë. Qëtë u hiqë? Ju. Merja dhe të fiskojnë për i duarë dhe të kësë së shumë, dhe të 145 e rogën. A keni halua kësë njëjarë, me siguri keni. A këtë e një që shtot me këse? Po. Kështë e milionë në rast në thirin një banes në mënë zjarë, jështë dykon në katën e tretë, edhe na e kuptojmë, dhe më thonë, bullnet në qytetarëve, edhe pësa ta ishën vetëm komëshi, sa nuk ishë dhe më banusja të, edhe si shkojmë na, na gjithmonë dhe më në kej na intervenimin hyna për mrena objektit. Zjarët dhe më në prej tuke, në balkën nuk mund shkim kur gjo. E shef lakë në shetinin, po nuk mund, na du të me shkim vatën e zjarët. Do më në zemër zjarët? Po, në zemër zjarët. Kështu që ajë qytetari, ta me ne këmë gjuhë në tubën, veç e kopë tubën të të dhama, edhe me ndjetinje që vetëm me tubë edhe me kur që tjetër. Edhe ngreje tubën, e poshë që veç e ngreje e murë tubën ma zvetën, si këna kur dënë me vjedhë. Edhe për më dhe ta qa bua tubë, ta është letha shajlë se në vek qafësh, edhe është të intervjujem në një që kemë rranin tubën. E ajo shku me tubë atje dhe të pritë që unë ja këmë vazhdu gypë atje dhe pjallatë. Ujtë e ka pritë. Ta është letjet ajme një tubë atje edhe në vazhdojmë. Edhe kretëm në punë ajta është të më kërku mundë si përsen që këmë adha tubin që është ma lidi ujtën e me kryu edhe në dishka. Na veqe shumë fikë zjarën kërë e tha pëse dhe s'me e tubin, tha është në tubin të adhash, për tha është i ujnë nuk lype. Tha është s'pash më shejtë. Na që të ashtë mundemi me ndogju një kong prej bendit edhe prej Dafina Bytyqit për me u këthy mandej me disa Barceleta. A kini bugati? Qështë të kalta? Me thonë drejten ishë... Po porno. Okej, dhe mund reunim shumë i dëpë ka aspekti Barceleta. Ashtë porbile këtë të regojni Barceleta me atë mjekun. Apo maskongës. Veshajt... Maskongës me njerë rruje. Spojina. Dafina,